Sekretari i Partisë Alianca për Shqiptarët Arben Taravari, gjatë konferencës së sotme për shtyp, ka deklaruar se koalicioni opozitar shqiptar, Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa, është afër finalizimit të marrëveshjes me VMRO të PMN-së. Ai këtë ka cilësuar si një kundërhap ndaj koalicionit BDI-SDM, ndërsa ka shtuar se pasi marrëveshja e tillë të kalojë në organet partijake, e njëjta do t'i prezantohet opinionit. Zaskopje se ushte ne ma me Për shkupin ndë nuk kemi ndonjë një qëndrim, me gjitha që nëse bëhet bashkëpunim, kuptohet se aj bashkëpunim do të bëhet për shumicin e komunave ku ne si parti politike kemi interes, do të thot bashkë alianca për shqiptarët alternativa dhe vëmëla dhe pëmëneja. Ne kërkuam nga bdi bëdhije që të garojmë bashkërisht, por si që dini, ata paradise avësh bën koalicion me lesë dhe Në mënyrë automatike në emi të të tyruar dhe do të bëjmë hapin e radhës që paracet kontra hapi asaj që bën lese dhe më Edhe kuretari vëmro të pëmënejës Kristian Mitsko si ka thënë se koalicioni me partitë opozitare shqiptare është drejt finalizimit, ndërsa nga Kostivari, a i ka deklaruar se shtyrje e zgjedhjeve do të thot edhe shtyrje të problemeve, ndërsa thot se mënyre vetme për të dhënë fund këtyre problemeve është humbja katastrofike që e pret lese dhe dhe bëdej në zgjedhjet lokale. Atërën të vriksuar se do të humbin në zjedit lokale dhe me këtët do të kriot kushte për shumistë të re parlamentare dhe tani kërkojnë milion sëjtime që të shtyën zjedit. Për këtët duhet të veprohet. Kjo është fitore e madhe se bashkëm opozitën e bashkuar në zjedit lokale, më bazë njëres të motivuar të sile do të punojnë ndershëm për shtetin dhe qytetarët ndërsa kërë dhe lideri LSDM Zoran Zajf e porositi liderin opozites Hristian Mitskoski, se për derisa dëshiron bështetjen nga të gjithë qytetarët, duhet të drejtojt të gjithë bashkësive dhe jo vetëm njërës. Të vazhdojmë të gjithë të këta emi të qëtëtarë shpresoj edhe aji në mënyrë të balabart për të gjithë kur të bëj një gjithë të tilë, miskoski dhe do të veprojnë në një vend multietnik dhe multireligios, atëherë mund të presë më nga të gjithë në mënyrë të balabart. Kur i drejtojnë vetëm një komuniteti, mund të prisni vetëm bështetje nga i komunitet. Ja, zgjedhjet jam paranesh dhe unë edhe njëherë do të konfirmoj se arsyet që them se do të fitojmë për një kohë mjaftë të gjatë si koalicion, ndërsa ata do të humbasin është pikrisht nacionalizmi që ata kanë në një vend. Zgjetet lokale pritet të mbajnë më 17 tetor torë, lësë dëmë dhe BDI veç më e kanë zyutarizuar koalisionin para zgjedor, ndërsa opozita pritet që ta zyutarizoj së shpeti. Kjo është jera e parë që partit Macedonase dhe Shqiptare bëjnë koalisionet të hapura para zgjedorem.